Përshëndetje, unë jam Irfan Latifi. Vozit një vetur të bukur, e zezë në total, por edhe e fuqishme. Porsche-ja Irfanit është e modelit Cayman dhe ka motor 2.7 benzin pa turbo dhe gjeneron plot 285 dhe është e prodhuar në 2014. Është e viti 2014, një parfilma që ja këmë modifiku. Filtrin e arit KN, karakteristikat i ka që ngri me rotat në amta, është kogja i stabilit në rrugë, ama dimnit, nuk on kërë që dhëtë me dëmë. On y a une visite de compassant, puis tu pas une bonne idée, non, c'est bon. Latifi, si një marakliqë është, thotë se ja dhuron vetura sportive pasi që ato japin edhe adrenalin. Marak në kjerë gjithë në konë, për shtepi, jetoj piksoj punë për pikireve. Kjerë jam i paru koncert 65 AMG, dytin e kom pas një S65, masani e kom morë për shenë, pas të dhe edhe 4 Nissana 300ZX biturbo, ama ata janë primati që i kam, para se me pas të jenë. Pronari dashurin për veturat e dërgoj në një tjetër nivel, a i vendosit që të hi punës vetë për regullimin e tyre. Hapi firmën në LM Automobiles për regullimin e veturave në Zvicër e më pas edhe në Kosovë. Unë e kom vendus me punun kitë punë shkok i babës, se baba i veki kitë punë, automekanikë. Ja kom njës me qatan, kada ka dalë. Pas da i kom qilë edhe autolimarinë në Zvicër. Këtu në Kosovë, ju më banë, këmë gjithë kom pas qef me pas edhe në Kosovë. E kom banë ortake me një shokë. Kena njësë qëtu kadale me një garaj të vogël, qëtasht të kena marë qëtu, në Prizrenjina. Po puna jem është që, për shemull, në bazë na bojna vetëm servisë në fillimin akon. Pas da kena pas kërkesa shumë për bojnë me bojnë performansa. Ja ka njësë të në vetë dënë paj, pastegj, turbina matë mëlloja, kada ja ka njësë ato, qëtasht që na i ma felë qëtë punë, për shemull. Ka në vartë për kategorisë, mund të ma kere, suko Ferrari, suko Golf 2, nuk ka, klientit e na është klient, si Ferrari, si Golf 2, i njëti klienta. Kjo është puna që e bën me shumë dashuri e pasion.